Armando Broja u rikthye të luante titullar dhe të shënonte një gol në Premier League me fanellën e Chelsea-t, diçka që nuk ndodhte për një viti. Një sinjal pozitiv edhe për kombëtaren shqiptare në prag të ndeshjes vendimtare ndaj Çekisë. Mirpo të gjithu shqetësua në momentin që Broja u largua nga fusha lojës duke çaluar. Alarmi nga Londra u ndi edhe në Tiranë, por për të qetësuar situatën ka menduar trajneri Maurizio Pochettino, i cili ka thënë se nuk është asgjë serioze. Pavarësisht se Broja duhet të dilte nga fusha e lojës, besoi që do të jetë i gatshëm për ndeshjen e fundjavës kundër Burnley-t. Ai ka nevojë për të qenë titullar, pavarësisht se ende në këmbë nuk kanë 90 minuta, tha numri 1 i bluve. Dhe nëse Broja do të jetë në gjendje optimale, me shumë mundësi do të jetë pjesë e listës së Silvinhos.